Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit të përsëri Shkodër për të përcjellë një kohës tjetër të futbollit shkodran. I Paulinë Imall. Sot është një ditë e trisht, një ditë që kemi një humbje të madhe, kemi humbur një nga futbollistët me më shumë kontribute në futbollin shkodran dhe atë shqiptar, Paulinë Ndojën. Kemi humbur një mik të mirë, një shok të mirë, një familjar të mirë, njeri shumë i respektuar në ambientet futbollistike, jo vetëm Shkodër, por edhe në vende të tjera ku ka kontribuar si trajner dhe në gjithë Shqipërinë. Fatkeqësisht ne po humbim atë plejadën e shkëlqyer të futbollistëve shkodran nga që kanë kontribuar si Paulinë Ndoja dhe gjithë brezi i tij. Personalisht kam pas njohje të afërta me Paulinë, kam pas një respekt të madh për të, ka qenë një njeri faqësor, një njeri që ka përcjell vetëm mesazhe pozitive gjatë gjithë jetës së tij. Do ta kujtoj me respekt gjatë gjithë kohës Paulinin si shok dhe si mik. Me këtë rast, në këtë ditë të trisht, unë dua t'i shpreh ngushëllimet e mia par familjes Paulinit, i gjithë komunitetit futbollistik shkodran dhe atij shqiptar, klubit Vllaznia, dhe u preh në paqë Paulini. Dhe ta kujtojmë gjithmonë ashtu siç ai ka kontribuar në jetën e tij. Kujtimi i fundit me Paulinë Ndojën, zoti Duka. Realisht ka disa ditë apo më shumë se ditë që nuk jam takuar fizikisht me Paulinë, po siç e thash, gjithmonë kujtimet kanë qenë pozitive. Njëri i pozitiv, ju gjithë jeni dëshmitar të pozitivitetit të tij. Unë kurrë nuk e kam parë atë me një gjuhë, le të themi, negative këshitjare, por gjithmonë me mesazhe pozitive. Dhe kështu e kujtoj gjithmonë. Faleminderit.